Me qenë se me të rikthimi, me qenë se me të rikthimi edhe publiku që dëgjon edhe shen nga afër artistët e muzikës klasike. Ne inauguruam teatrin e ri, sallën e re të teatrit të ri të operës dhe baletit. Me siguri ti, edhe pse me angazhimet tua, e mori një ftesë, kishe një ftesë zyrtare? Patjetër, nuk okay. Besoj se ftesa nuk i është bërë të gjithëve në përgjithësi. Ftesë për ta ndjekur, Jo, edhe për të interpretuar ato, për të interpretuar. Fakti ishte që data 15 shtator qëlloi me inaugurimin e Parisit. Dhe data tona të mia të paktën dihen prej vitesh, ndërsa këta e inauguruan në moment të shumë të fundit, domethënë, dhe nuk kishte një mundësi se si mund të organizohesh. Dhe datat janë parë edhe në aspektin e pjesëmarrjes edhe po është bërë një lloj llogarie se agjenda e gjithëve është e zënë. Po pati edhe atë mbetje të mëdha që u shndrua në debate, pati një lloj jehone e gjithë inaugurimin e sallës së Resi, ndoqë ti edhe pse nga larg. Si e përcove? Nuk e kam ndjekur shumë atë debatin. Ajo që më erdhi mirë, domethënë, është që ne kemi një sallë teatri. Dhe kemi një teatr tashmë, domethënë, me që i mungonte.